Se ne duhet kemi besim te trindet e të reja, te përgjegjshmëria tyre, te seriozitetit tyre, dhe njëkohësisht duhet të japim krah ëndrave tyre. Fuqia më e madhe e një vendi, e një kombi, janë ëndrat e trimve. Ka vetëm një rrugë që trindet e reja të Vlorës dhe Shqipërisë ta marrin duart e tyre politikën dhe ta bëjnë me interesin e vendit më tolerante, më përfshirëse, më bashkëpunuese dhe më të mirë.